Do të cilim në vëmëndje vrasjen në Lezhë. Do të cilim në vëmëndje të gjitha procedurat, mënyra se si u zbardhë dhe të gjitha letër këmbime që janë bërë në fakt me Britaninë e Madhe. Arestimi i katër britanikëve të dyshuar si antarë të grupit kriminal, pra që vrau Ardian Nikulajin. Ne kemi mësuar ekskluzivisht që janë firmosur kërkesat e ekstradimit. E për këtë unë do të jem me kolegun Arsen Rusta. Sigurisht deri tani ne kemi sjell në vëmendje, kemi analizuar, kemi gjykuar se si operon, se si vepron drejtësia në Britaninë e Madhe, por sot duket se jemi në një fazë tjetër ku kemi arritur pra të mësojmë disa detaje, sepse prokuroria e përgjithshme i ka përcjellë pra ministrisë së drejtësisë dosjet dhe më pas pra janë ndjekur të gjitha hallkat. A mund të jem në këtë moment me kolegun Rusta për të ndarë të gjitha detaje çfarë ai ka arritur të mësoj? Arsen, përshëndes. Përshëndetje, Aida, vetëm pak çaste më parë, më së në live ka mundur nëse ekskluzivisht se Ministri i Drejtësisë, Zoti Ulsi Manja, ka firmosur kërkesën për ndihmë juridike dhe përcjellje dokumentacionit me post diplomatike dhe urgjente të kërkesave për ekstradim të katër shtetasve të arrestuar nga Britania e Madhe, për cilën gjykata atje ka vendosur masën sigurisë arrest në qeli për 40 ditë. Në fakt është firma e dytë që hedh Zoti Manja mbi këtë procedurë, vetëm një javë më parë, pra përgjatë fundjavës, është firmosur kërkesa për Interpolin dhe për të shpallur ata në mënyrë të përshpejtuar në kërkim, çka ka sjellë më pas arrestimin e Edmond Agjiaj, të dyshuar si kreu i piramidës së vrasjes, i cili porositi, financoi dhe ideoi vrasjen për gjakmarrje, thot policia e shtetit dhe prokuroria e Lezhës, më pas të Thomas Mitan, i cili kishte role monitoruesit, vëzhguesit edhe ndihmësit për të humbur gjurmët, po ashtu të Steven Hunt dhe Harriet Bridgman. Janë këta katër shtetas për cilët pritet që brënda dy ditve të paktën maksimumi, kërkesa për ekstradimin e tyre ti pareqitet gjykatës në Britaninë e Madhe, aty ku do të vendoset po ose jo, dhe dhënia e pëlqimit për të ardhur në Shqipëri për të përballur me drejtsinë. Po ashtu MCN Live ka mundur mësoj se Edmond Agjiaj ka nisur procedurat për të ankimuar arrestin, po gjithashtu e kërkesën për ekstradim me argumentin se për shkak të gjakmarrjes mund të rrezikohet jeta, çka është edhe një prej fabulave që të afrimit e tij, po gjithashtu edhe fisi Lex Takaj ka marrë shtetësin ose dokumentacionin apo rezidencën britanike për të jetuar atje. Ka padur arreste në 2007 dhe 2009, me argumente e gjakmarjes, ata nuk janë deportuar nga Britania e Madhe, por janë bërë rezident atje. Këtë skem apo këtë fabul po përdore edhe Edmond Agjiaj, ku thotë se për shkak të gjakmarjes nuk duat ekstradohem në Shqipëri. Gjithsesi, është firmosur gjithçka tashmë nga ministri i drejtësisë Zoti Ulsi Manja. Vetëm një ditë më parë prokurori i përgjithshëm Zoti Olcian Çela, po gjithashtu dhe zyra e marrëdhënieve juridiksionale me jashtë, ka përcjell në Ministrinë e Drejtësisë, i vetmi institucion që ka tagrin për të mbajtur komunikime me shtetet dhe palët e treta jashtë vendit, ka përcjell këtë kërkesë. Nga ana tjetër, MCN Live sjell edhe një video që ka tregon se si lehtësisht persona të cilët kanë edhe background kriminal, kanë precedent të theksuar kriminal të mëparshëm, mund të paraqiten në Shqipëri si turist, mund të jetojnë lehtësisht, duke sjell një pikpyetje të madhe se çfarë bën policia kufitare, çfarë bën policia e shtetit. Ai kërkon atyre një rezidencë ku ata qëndrojnë, ai kërkon atyre një vendodhje ku ata flën apo qëndrojnë, sa ditë ata do të jenë në Shqipëri. Ai kërkon një garanci apo një kontakt se si mundet ata të vinë në Shqipëri pa padur asnjë lidhje me Shqipërinë. Kush është personi që i pret? E nëse i rikthehemi për shembull mënyrës se si shqiptarët paraqiten në kufit e Bashkimit Evropian apo kufit e vendeve të tjera, qoftë edhe në Maqedoninë e Veriut apo qoftë në Malinezi ku bëhen procedura të kontrollit të mirëfill, duke thënë më tregoni biletën e hotelit, më tregoni biletën vajtëardhje, më tregoni kapacitetin financiar, rezulton se Ruben Sarajiva jo vetëm ka ardhur në mënyrë të pak kontroluar përsa i përket precedenteve të tip penal, por edhe shkuar është kriminale, çka do të mjaftonte një kontroll i thjeshtë i policisë kufitare në regjistrin dhe databazin Europol për të kuptuar se kemi të bëjmë me një person i cili ka kryer krime ndaj jetës, ka plagosur në mënyrë të rëndë duke shkaktuar gjendje kome për një javë një shtetas britanik, është i përfshirë në botën e narkotrafikut, por ai vjen në Shqipëri dhe të paktën sipas kësaj video arrin deri në atë pikë sa nga shtetas shqiptar, të cilët po verifikohen nëse kanë apo jo lidhje direkte, ai mësohet jo vetëm se kjo nuk ka asnjë vepër penale, në fakt, por ku arrin aktiviteti apo
mendje kriminale deri në sharjen me fjalë të rënda apo nga familja të kryeministrit Edi Rama. Tani mendimin e regjisë e kemi besoj atë video me drejt kolegu Rusta ngre por videon pra po kërkoi dhe atë po kërkojnë pra videon cilën ka nisur më herët kolegu Rusta, cilës ju referua me sharje dhe që me të drejt tha që po kontrola që bëhe në pikat kufitare, si në hyrje, ashtu edhe në dalje, se është në dy dimension. Me që të ndjekim pak këtë. Ja dhe një herë ta kemi për të... Po, tani është video që ka qarkulluar, ndërkohë, Arsen, në këtë video, regojmë pra që ka mësuar dhe Shqipe, ka arritur të kuptoj se kush janë eksponentët kryesor politikës. Jo, vetëm ka mësuar Shqipe, po të paktën prej janar shkurt që ai ka hyrjet në territorin shqiptar, ka qëndruar krejt i lirë dhe i qetë deri për të ardhur në 19 prill, pra referuar aktivitetit kriminal, ose leje qëndrimit e cila është për disa vënde është 30 ditore, për disa 69 dit. Janar shkurt mars, ai ka ezauruar 90 ditet e qëndrimit dhe mjafton vetëm në dalje nga territori Shqipërisë, ai do duhet procedohet së paku për thyrje të leje qëndrimit, për kalim të ditve të rezidencës pa padur nevoje në një vize në teritorin shqiptar, por ai del në një dit pas kryer së krimit, pra ai del në 20 prill. Janar shkurt mars janë 90 ditët që të lë mundësi qëndrimi pa praninë në një vize, që vize pune, vize mjekësore apo vize studentore në territorin e Shqipërisë. Por rezulton se Ruben Saraiva jo vetëm nuk është proceduar për këtë, por është lënë të kaloj i lirshëm. Kjo video është administruar tashmë nga policia e shtetit. Fillimisht është raportuar se është filmuar në një ambient në një lokal në qytetin e Shkodrës. Nga gjithë verifikimet, ky moment ka rënë poshtë, dyshohet se është bërë në zonën e Lezhës, aktualisht po punohet për të verifikuar dhe shtetasit me cilët ai ka qenë atë ambient lokali. Deri në këtë moment policia nuk i disponon këto dhëna, është në punë sipër, por nga ana tjetër ajo çka është më rëndësishme është vendimarrja ose firma e hedhur pak minuta më parë nga ministri i drejtësisë zoti Ulsi Maja, i cili kërkon në mënyrë urgjente dhe të përshpejtuar mbritjen e kërkesës për ekstradim para gjykatës britanike, por nga ana tjetër edhe ndihmën me një letër shpjeguese për homologun e tij ku kërkon që këta shtetas të përballen me drejtsinë shqiptare në kuadër të grupit strukturuar kriminal, ta rrezikojnë dënime kapitale minimumi nga 25 vjet deri në burgim përjetshëm, siç është Edmond Agjia, konsideruar ideatori, financuesi dhe projektuesi i piramidës së vrasjes. Nga ana tjetër ka edhe një pretendim fakt se si mund të ishte një vrasës portugez me rezidencë britanike i cili flet shqip, por kjo video pikërisht fakton atë që është raportuar prej momentit të parë kur ai futet në ambientet e lokalit Ardian Nikulajt e përshëndet shqip, çka tregon se ai ka mësuar disa fjalë, por edhe versioni i raportuar nga kolegët dhe reporterët e mediave ku rezulton se në Karish, një fshat pranë në Shëngjinit, ai qëndronte aty edhe me një fabul, duke thënë se kam ardhur këtu për të gjetur nuse, por nuk po m'japi nuse. Gjithsesi janë këto dhëna çka tregon se jo vetëm Ruben Saraive, por shtetasit e tjerë në mënyrë krejt të lirshme futen në territorin shqiptar, paraqiten si turist, por nga ana tjetër rezultojnë sa janë persona me precedent penal e deri në vrasës me pagesë. Kjo, kjo sot përkon si procedurë, përkon me atë se çfarë bëhet të ndodhë nesër në Britaninë e Madhe, sepse është data 5 kur ne do të shohim se si do të veprohet dhe këta shtetas do të njihen edhe atje me masën, një masë e cila ishte dhënë pra më herët, por besoj është e rëndësishme. Janë të gjitha si procedura në afate kohore, sepse ka të pikë pyetje për mënyrën se si funksionon drejtësia atje, nuk e di nëse do të ketë një ekstradim, se si do të veprohet, pretendimet që kanë zjerë atje, garancia e një prej eksponentëve prej 1000 pound, elementet cilët ne kemi trajtuar në fakt të gjatë këtu ditë, qetësia kur ka shkuar policia, pra teksa kanë rënë në pranga, si kanë shërbyer, se atje mund të rezultojnë vetëm si informator, këtu shkresa shkon në kuadër të grupit të strukturuar kriminal se kurse ta t'ju Arsen. Pa, dosha për t'a lidur pak dhe me eksperienca që kemi me vëndet tila. Maksimalisht
Kjo kërkes për ndihmë juridike dhe firma hedhur sot nga Zulli Manja ka fat 40 tetor për të mbritur në Britaninë e Madhe. Gjithsesi, nga gjithë informacionet që mos në live ka mundur mësoj, ajo pritet që të mbrit pas ditën e sotme. Në fakt, pasi është një post urgjente, ndoshta me rrugë diplomatike, një prej përfaqësuesve apo të atasheve ushtarak apo oficerëve të kontaktit të Ministrisë së Brendshme në ambasadën britanike, mund të ketë ardhur ta ketë marrë ose ndonjë prej britanikëve që ndodhen në ambasadën këtu mund t'ia ketë dërguar shtetit. Të ti, gjithçka nuk ka shans të rezultoj për shkak të djegjeve të afatit për procesin që do të mbahet ditën e nesërme. Por ajo që ka ndodhur është se pikërisht ky material i dërguar sot mban të gjithë vendimet e gjykatës, mban pamje filmike, mban prova, mban fotografi, mban të dhëna nga sistemi Teams, mban deklarimet e shtetasve të pyetur për llogaritë të këtij hetimi. Është një dosje voluminoze për të bindur gjykatën britanike për shkak se në momentin e parë ka qenë vetëm urdhër arresti ndërkombëtar, çka për gjykata nuk është konsideruar i mjaftueshëm për të hapur një proces ekstradimi, por është konsideruar pjesërisht i pranueshëm dhe i mjaftueshëm për të vendosur një masë sigurie 40 ditë arrest në qeli. Por nga ana tjetër, ligjet britanike janë krejtë ndryshme dhe nëse shteti shqiptar nuk do të arrinte që deri ditën e nesërme të bindë drejtsinë britanike apo të çojë këtë dosje plot voluminoz në kuadër një grupi strukturuar kriminal e riftheksoje një herë me të gjitha pamjet filmike dhe ato të cilat publiku ende nuk i ka parë, me të gjitha dëshmitë, me të gjitha provat, hetimet, deklarimet, po ashtu edhe të gjitha veprimet hetimore të kryer deri më tani, të paktën autoritetet shqiptare janë shpresë plot ose me besim se drejtësia britanike do t'i jap një dritë jeshile. Mbetet për të parë se si do të shkojë procesi ditën e nesërme, po kjo ishte një ndër fazat e rëndësishme ku MCN Live ka mundur pse ekskluzivisht tashmë është kryer nga shteti shqiptar dhe ndoshta dosja mund të jetë në ajër apo në fluturim e sipër drejt Londrës. Arsel, së më bashkuar dhe kolegu Xhivari Xhabina, në fakt e kishim për çështje të tjera, po edhe kjo sigurisht që merr rëndësinë vet, na ndryshove disi edhe rrjedhën, edhe jemi pritur, po më lejo që të ketë një ndërhyrje. Po. Unë mendoj që ajo që ka rëndësi në këtë situatë nuk është se sa video ka në dosjen që Prokuroria dhe Policia e Lezhës kanë përgatitur, se sa komunikime ka mes tyre, se si është bërë komunikimi duke këshyrë videot. Unë mendoj që ajo që ka rëndësi, dhe nëse është aty do të jetë një plus për autoritetet tona, është një provë shkencore, një provë ADN-ja, ajo që mund të bëj diferencën në këtë çështje. Pasi nëse hetimet e prokurisë së Lezhës janë bazuar vetëm mbi këto video që ne kemi parë, apo këto video që dalin në qarkullim pas disa ditësh ku vrasësi ka qëndruar në Lezhë apo në Shkodër apo ku diun tjetër, nuk mendoj që janë një provë e cila mund ta bindë gjykatën britanike. Aq më tepër. Pra të pyesim Arsenin. Aq më tepër. Mos di Arseni se duhet ta kishim fort pyetje. Sigurisht. Arsen, në kuadër kësaj që thot kolegu, dim gjë se ti ke burimet e tua, komunikimet, atje falë punës që bën për e vitër si gazetar, ke një përgjigje për këtë? Në fakt, përsa i përket pame filmike, ato janë, nëse mund themi, një dokumentim fizik, apo për të bashkëshoqëruar me një provë tjetër shkencore, është drejt pyetja e kolegut Xhabina, të pak të simi më shumë se sa pyetja, ka mundur të marrë në këtë proces të dërguar në mënyrë urgjente në Britaninë e Madhe, ka dhe prova shkencore, ka dhe prova biologjike, ka edhe prova ADN-e të marrë nga bishtat e cigareve, të cilët nga banka e provave që disponon Britania e Madhe rezulton të paktën që një shtetas tashmë është i lidhur krejtësisht edhe me provat ADN-s nga bishtat e cigareve. Kujtojmë këtu që në Kakariq është gjetur një ambient ku ka padur gjurm gishtrish, ka padur prova biologjike, ka padur mbetje ushqimore, të rroba, po ashtu është edhe motori. Në këtë pikë ata janë besim plot. Gjithsesi do të jetë drejtësia britanike ajo e cila do të rivlerësoj këto prova të vlerësuara tashmë një herë nga drejtësia shqiptare, e cila ka mundur të paktën të jap një masë sigurie apo të nxjerr një urdhër arresti ndërkombëtar. Nga ana tjetër janë edhe avokatët të cilët kanë pretendime të tyre sa shkencërisht janë bazuara, a ka nevojë për rieksperimentime. Do tjetë një betejë jo e thjeshtë në fakt, por do tjetë një betejë e cila në fazën paraprake, si pas dosjes përcjell nga prokuroria e përgjithshme, nuk janë vetëm pamje filmike, është edhe prova, po ashtu e forte një personi cili deri më tani, edhe pse zyrtarisht nuk e ka marrë, ka një status
nëse mund të jemi bashkëpunëtori i drejtësisë me rrëfimin, me deklarimin e saj, por ende nuk e ka marrë zyrtarisht, është dëshmia e të fejuarës, Haxhiajt, e cila ka rrëfyer të gjithë këta emra, të gjithë këto itinerar, e deri tek blerja e motorit, të cilën ajo e ka bërë me kontratë notariale për llogaritë të fejuarit të saj, dhe është edhe kjo dëshmi që konsiderohet po ashtu një provë shkencore momentalisht. A do të ketë një ballafaqim me shtyrën mbetet për tu parë, por të paktën në një provë shkencore, siç është ajo e ADN-s me bishtat e cigareve, rezulton edhe në këtë dosje të nisur paraditën e sotme drejt Britanisë. Mirë, jemi rikthyer me kolegun Rusta dhe kolegun tjetër në studio, Shabina, për të folur edhe një herë për provat, për atë se çfarë pritet të ndodhet edhe nesër me datë 5 të Britaninë e Madhe. Ndërkohë jemi pra aty ku lan pak më parë tek të gjitha këto materiale të cilat janë dokumentuar, firmosura për ekstradim për të arrestuarit në Britani. Gjeve, çfarë është thelbësore në të gjithë këtë? Po, unë e thash, nëse thelbësore është prova shkencore, nëse dosja që është dërguar drejt Anglisë ka prova shkencore, autoritetet tona do ta kenë shumë thjesht ekstradimin e tyre. Pastaj po them për ekstradimin, pastaj nëse ka artifica ligjore, si që është gjakmarja në këtë rast, që Haxhia thot që nëse kthehem në Shqipëri, rrezikoj të vriten për shkak të gjakmarjes, pastaj kjo është një tjetër procedur, po gjykatat britanike në fakt kanë vërtetuar që kur kemi në loj gjakmarjen në Shqipëri, ka hezituar që të sjell, që të sjell shtetasit shqiptar këtu. Për të konfirmuar dhe një fakt tjetër, Lek Stakajt, për shumë, e kanë marrë azilin e tyre në Britaninë e Madhe, pikërisht duke përdorë gjakmarjen si argument, por nëse ne shkojmë drejt Britanisë, vetëm me pamje filmike dhe dëshmitë e disa personave që thonë që këta shtetas angles kanë qëndruar në hotelin e viktimës për një javë, 10 ditë, apo disa ditë, apo po deshe ti edhe një muaj, kjo kam përshtypjen nuk vërteton asgjë, prandaj them që sfida për policinë dhe prokurorinë shqiptare sa po kanë njësur në këtë çështje. Po Arsen, do shta detaje tjera që ke arritur të sigurosh, sepse më ngacmon dhe ajo që i the pak më parë, që ne nuk është se kemi, nuk e disa praktika kemi, do shta me Britaninë e Madhe, apo me vëndet tjera, si funksionon, sa bindës janë, ose gjatë tyre viteve, kemi patur shumë, bujtë ngjashëm. Kemi praktika e sukseshme, por edhe të dështuar, nga ana tjetër, të paktën në këtë moment të hetimit që është kryer, fillimisht janë marrë edhe dhëna nga autoritetet britanike, të cilat janë shtuar dosjes penale, janë shtuar edhe veprimeve që ka kryer prokuroria, po ashtu edhe policia. Në fakt, deklarimet e të fejuarës Edmond Haxhiajt konsiderohen një moment të kyç, sepse ka qenë, nëse mund themi, bashkimi i pazllave, atyre pamjeve filmike, kujtojmë këtu një shtetasi britanik i cili u fol fillimisht që ishte i tronditur dhe u largua më një herë pas vrasjes, po ashtu u mora në pyetje nga policia, ka rezultuar që jo vetëm që s'është marrë në pyetje, por ai është larguar duke humbur gjurmët dhe nuk kanë përdorur të njëjtën linjë hyrëse siç ka ndodhur kur ata kanë mbritur, por kanë përdorur linja, një pjesë ka ikur nga Rina, si një pjesë nga Kapshtica, po punohet edhe me autoritetet greke dhe italiane. Britanikët i kanë lokalizuar dhe arrestuar në një kohë rekord 4 të dyshuarit, për dy personat të tjerë nuk bëhet me dije nëse ka apo jo një lokalizim të tyre, por erdhi sjellë edhe një herë kemi një dëshmi të të fejuar se Haxhiajt, kemi një kontratë notariale që ajo blen motorin, kemi një motor i cili tashmë është i dokumentuar për te pikpyetjeve nëse është i njëjti apo jo i përdorur në vrasje. Të paktën ai motor i përdorur nga Ruben Sarajeva në largim nga momenti i kryes krimit, edhe pse ka targat EPP488, ato janë targa të cilat janë fiktive, pasi targa reale është targa me cilën e fejuara Haxhiajt e ka bler ato në kryeqytet në zonën e Stenjishit, shoqëruar me kontratë notariale dhe me një çmim prej 1800 euro. Po. Arsen, më fal se ndërpresë, di pse po them që mund të jetë sfidë për autoritetet tona, se për shkak të edhe disa lajme që vijnë nga Britania, në fakt, që thonë që konflikti, Daily Mail shkruan që konflikti mes dy fisëve ka nisur për një borx 80.000 euro, por është pak nga ajo që dim ne këtu në Shqipëri, është një pisë që përjashtohet, ndërkohë që autoritetet britanike mund të kenë informacion më tepër për këtë çështje. Prandaj them që është sfidë për prokurorinë dhe policinë shqiptare për të sjellë ata persona këtu, se duket sikur
edhe në Angli prodhohen lajme dhe janë komplet pista ndryshe nga pistat që ne kemi, që kemi këtu në Shqipëri. Prandaj them që mund të jetë pak e vështirë dhe në fakt duhet të apresim vendimin e gjykatës nesër ndoshta, po të shohim. Në fakt të referuar konfliktit edhe për qofta ashtu edhe vendimit të gjykatës Lezhës, për te shifrave, konfliktin në fakt prej i cili daton në 1997 dhe jo së fundmi kur rezulton prej 8.000 euro, ka nisur për një vlerë krejt modeste 1.000 lek të reja në një përplasje në një karburant, që ka sjellë më pas viktimave nga të dyja palët, ka padur e një reagim mediat nga pajtusi i gjagjeve për një tentativ pajtimi që ka është refuzuar. Janë persona me precedent penal të përfshirë në botën e narkotrafikut. Kanë patur apo jo interesat për bashkëta dhe në këtë fush, kjo mbetë për të parë, mund tjetë krejtë pistë e panjohur për autoritetet shqiptare ajo e 8.000 euro, por nga ana tjetër lidhja e qenit nip e i lekstakave të Edmonda Xhiajt edhe konflikti që ata kanë me Nik Ulajin e ka regjistruar për gjakmarrje. Nuk është të thënë që regjistrimi apo hetime para prak nuk mund të ndryshojnë, por nga ana tjetër edhe në mungesë të një ekstradimi total për gjithë të arrestuar dhe të dyshuarit, proceduralisht drejtësia shqiptare e ka kryer misionin e saj. Do të mjaftonte edhe një dënimi tyre në mungesë dhe dënimi do të ekzekutohet më pas në burgjet britanike. Por gjithsesi të paktën deri në këto momente është herët për të folur nëse do të kemi apo jo një ekstradim të tyre. A do të vlente edhe një ekstradim i pjesëm? Kjo mbetet për të parë se mund të ekstradojnë disa dhe refuzojnë për pjesën tjetër, por ende është e rëndësishme të arrestohet vrasësi me pagesë Ruben Saraiva e më pas edhe Simpson, i cili është Thomas Simpson, i cili është, nëse mund themi, lidhja me bandat shqiptare apo narkotrafikun shqiptar, ku në vitin 2015 ai në kuadër të një grupi kriminal të narkotrafikut drejtuar nga shqiptarët është arrestuar edhe me një vlerë të konsiderueshme 40.000 pound kokainë. Ndërkohë sot që ne flasim, dim gjë për sagën e gjakmarjes, dakord, deri tani jemi në kushtet. Ka një fabër. Jo, por jo se çfarë ka ndodhur, po deri tani jemi në kushtet kur për gjakmarje, ne shohim që organizohen grupe të mirëfillta, hidhen shumë para, vijnë, drekojnë, jetojnë aty, vëzhgojnë një strukturë mirëfillt, jetojnë në një fshat, luan bilardo, flet shqip, jetojnë 3 muaj në Mosgaboj, 3 muaj në Shqipëri dhe imagjinojmë të gjithë së bashku derisa ku shkon kjo gjakmarrje, si ka ndryshuar gjatë rrugës dhe ky faktor që ne kemi ka herët, duke përfshirë këtu edhe ngjarje kriminale, po sot që ne flasim, a ka ndonjë masë, a ka sinjale se çfarë mund të ndodhë, mund të ketë sërish të viktima, mund të vijoj pra mëtej, ka ndonjë një sinjal? Po, me që kemi lexuar, familja e viktimës ja ka lënë drejtësisë këtë çështje, kështu që marrim të mirëqen atë që thonë, por që autoritetet në fakt duhet të tregojnë kujdes tashmë edhe me familjen Xhiaj, ky është një fakt për shkak të përfshirjes në këtë histori të Edmonda Xhiajt. Pastaj për mënyrën se si është organizuar, kam përshtypjen se është kontraktuar një grup jashtë vendit për shkak të pamundësisë për të gjetur një grup shqiptar për disa arsye mendoj, për shkak të shkëputjes prej shumë vitesh të Edmonda Xhiajt nga Shqipëria, pasi ai flitet që ka shkuar në Angli që në moshën 14 vjeçare. Më pas për një mundësi tjetër për shkak të influencës që kishte viktima në zonën e Lezhës dhe ishte një figurë e cila një nga të gjithë do binte në sy që dikush do kontraktonte grupe shqiptare për të vrarë Ardian Nikulajin, kështu që është marrë përsipër që këto persona të cilën nga jashtë shtetit, nga Anglia konkretisht, për mendoj që mund të jetë nga ato vrasje të cilat mund konsiderohet pa frikë diku tek 300 ose deri në 500.000 euro për shkak të angazhimit të 6 personave aty, por edhe për shkak se kanë qëndruar shumë gjatë në Shqipëri. Ndërkohë, nga rrethet, kolegu nga Lezhë na ka sjell një informacion për vrasjen e Ardian Nikulajit, thotë se me pra dy prokurorë anglez kanë britur në Shqipëri për të njohur me dosjen hetimore me provat që implikojnë persona të vënë akuzë të cilët janë ndaluar nga policia britanike. Dhe me burime ka arritur të mësoj kolegu se hetuesit anglez po zhvillojnë takime me drejtues të prokurisë së Lezhës dhe grupin hetimor në lidhje me rastin konkret. Besoj dhe kolegu Rustam Dëgjon Arsen. Më ndjek apo ka rënë linja?
Do shta mund tjetë... Po jo, ta vazhdoj, doja vetëm një sinjal. E kërkuar nga autoritetet shqiptare. Po, doja vetëm një sinjal se mu duk sikur... Po, mund tjetë një ndime kërkuar nga pale shqiptare, se mund tjetë një interesi... Mund tjetë një interesi shtuar nga vetë britanikët për të hetuar edhe ata, për të bindur edhe ata në teren, do shta për të nimbuar edhe për shkak se çfarë do të ndodhi. Kush do ta përfaqësoj palën shqiptare në procesin gjyqësor? Pikërisht do ta përfaqësojmë prokuroria, prokuroria britanike dhe këta prokuror përpara masës së sigurisë ose vendimit final kanë ardhur vetë për të bindur. Vërtet kemi kërkojnë të njihen me provat strukturore kriminal apo ki... Jo vetëm të njihen me provat, por edhe të vëzhgojnë terrenin, por edhe të vëzhgojnë dinamikën, ndoshta edhe të pyesin dëshmitaren okulare ose bashkëpunëtoren e drejtësisë deri në këto momente, çka konsiderohet, nëse mund të themi, kyçi kryesor ose çelësi kryesor që ka bashkuar provat biologjike, ADN-n, pazdat, pamjet filmike, hyredaljet, lëvizjet, automjetet e marrë me qira, motorin e bler, pra është këtë dëshmitare e cila si që ka renditur deklarimin e saj, përputhen nga ana tjetër këto prova e fakte. Ndoshta ata kanë vendosur të vinë ta dëgjojnë vetë fizikisht me praninë e tyre dhe për të bindur më pas drejtësinë britanike për dhënë drejtën jeshile. Pasi rrit theksoj në atë proces që do të mbahet, jo vetëm nesër, pasi nesër nuk është procesi final, është procesi i cili ata njihen me arsyen pse Shqipëria kërkon ekstradimin, do të renditen prova e fakte dhe më pas do të ketë një vendimare. Ajo çka ka ndodhur pak ditë më parë është, nëse mund të themi, komunikimi i urdhër arrestit dhënë në mungesë, pra nuk është masa e sigurisë. Tashmë ditën e nesme ata do të njihen me kërkesën zyrtare pse Shqipëria i kërkon ata të ekstradohet, kush janë prova e fakte. Dhe ndoshta për këtë prokurorët britanik do të jenë fizikisht sot, jam, mund të ndarë po, dhe një ditë më parë mund të kenë ardhur sot, varet sa do të qëndrojnë, po e marim të mirëqen, mund tjetë për këtë arsye që ata janë duke patur edhe komunikimin apo takimin me prokurorin, që është se me drejtuese në prokurisë. Është ajo që kemi thënë, që si funksionon drejtësia atje, pra në limitet e kohës ne po shohim që janë prezente dhe vetë. Nuk binden as kollaj, kështu që mendoj që kjo është logjika, që ata nuk binden aq kollaj, kanë ardhur vetë të shohin se çfarë provash kanë. Dhe sigurisht ja, si koincidencë kemi dy detaje, ëh. Ajo që solli kolegu Rusa që ka të bëjë pra me firmosen e ministrit për ekstradimin, edhe mbritja e dy prokurorëve të cilët janë pra sot në Shqipëri. Më lejo se po na pret prej disa minutash edhe eksperti sigurisë Fatjon Softa, e kishin parashikuar për të patur prezant, kështu që duhet të jetë me Skype në këtë moment. E kam zotë Softa. Përshëndetje. Përshëndetje. Na ke ndjekur besoj në këto minuta se ka patur një lloj dinamizme. Ne do të flisim për një çështje tjetër, por ja që kolegu Rusa na ka sjell disa detaje. Nga Lezhë mësojmë që dy prokurorë kanë mbritur. Shkojmë edhe një herë tek ngjarja që ka të bëjë pra me Lezhën. Po shkojmë drejt zbaresisht si shikoj këtë veprim të ministrit sot. Thjesht procedural apo realisht ne i kemi gjitha provat dhe mund të çojmë pra materiale të cilat realisht zbardhin ngjarjen deri në fund? Unë hyra me vonesë në linjë dhe paka shumë gjova vetëm momentet e fundit të komunikimit për ardhjen dhe prezencën e prokurorëve britanik në Shqipëri. Ardhja e prokurorëve të huaj, po e quajmë britanik për këtë çështje, nuk është hera e parë, janë disa herë që prokurorë të ndryshëm për ngjarje të ndryshme që lidhen me shtetas apo me aktivitetet përbashkëta midis dy vende kanë zbritur, siç kanë qenë nga Belgjika, siç kanë qenë nga Spanja dhe vende të tjera. Dhe kjo është një hap pozitiv i bashkëpunimit midis prokurorive dhe bashkëpunimit midis drejtësive për çështjet të cilët kanë interes reciprok. Sepse çdo aktivitet kriminal që bëhet në ato vende dhe çdo aktivitet kriminal që bëhet dhe lidhet midis tyre, patjetër është ajo që i bashkon lufta ndaj krimit dhe aktiviteteve të paligjshme. Ju that për një mos gaboj për ekstradimin, për aktin e ekstradimit, apo me kërkesën për ekstradim të firmosur sot. Po, dhe pritet si sa kolegu Rusa që të shkojë në mënyrë urgjente, në bëri sot atje, janë thjesht ndoshta çështje procedurale, por janë të rëndësishme, se nuk është vetëm çështja e ekstradimit, duhet të ketë prova tjera aty. Se çfarë provash? Mund të jenë filmike, mund të jenë prova bindëse që mund të administrohen, këtë nuk di ta them. Kolegu Rusa tha që shkohet edhe në prova shkencore, si quhen prova? Prova biologjike, shkencore që janë pra... Do më thënë ADN-ja... ADN-ja, po që vetëm për të parë pastaj. Po, me Rusta me burimet që ka, tha që po, ka realisht. Po, pa tjetër, sepse në qoftë se nuk do të kemi prova, të cilët duhet të jenë prova bindëse, atëherë nuk mundet që prokuroria
të bindë gjykatën për të bërë veprimet e saj, qoftë në mënyrën e ndalimit personave të ekstradimit të tyre. Pra duhen prova, sepse i jepet edhe palës të dyshuar të përfshirë në aktivitet kriminal në mënyrë të avokatëve të mbrojtjes do kenë, për të pasur mundësi për të shmangur, apo jo, ato që quhet ekstradim. Pastaj, sigurisht, këto prova që do të ketë nga palës shqiptare, provat që ata kanë ardhur dhe po merren drejt për drejt, me qenë se është vetë prokuroria e ati vëndi që e kërkon, po e quajmë këtë që quhet ekstradim. Pra pala shqiptare e cila paraqet kërkesën për ekstradim, por provat e marra dhe të dërguara ndërmjet prokurorëve të Britanisë duhet të jenë bindëse për gjykatën për të realizuar apo jo ekstradimin. Dhe nëse do kemi edhe prova të tjera, apo procedime të tjera për këta persona, qoftë për personin që është portugez që ende nuk është ndaluar, qoftë dhe për ata të cilët janë tashmë të ndaluar dhe pritën procedurat e ekstradimit apo jo. Ndërkohë, do të jem edhe me Jul Simonin që ka siguruar këtë informacion, i cili ka të bëjë me mbritjen e prokurorëve atje. Jul, të përshëndes. Ju përshëndes nga Lezhë Aida, në fakt sipas informacioneve të marra në rrugë jo zyrtare që prej mëngjesit të ditës së sotme kanë mbritur dy prokurorë anglezë dhe po zhvillojnë tashmë në prokurorinë e Lezhës, duke u njohur me provat, por edhe me dosjen hetimore për sa i përket vrasjes së biznesmenit Arjan Nikula, e ngjarje e ndodhur në zonën turistike të Shëngjinit në 19 prill të këtij viti. Hetuesit anglez kërkojnë që të jenë pra në mënyrë të imtësishme me dosjen hetimore dhe me provat që implikohet personat tashmë të vënë në akuzë për këtë çështje, ku katër prej tyre janë ndaluar nga policia britanike me urdhër të prokurisë së Lezhës dhe miratim të dykatës dhe kanë nisur procedurat për ekstradimin e tyre, por hetuesit britanik kërkojnë që të binden pra me provat dhe gjithë kronologjinë e ngjarjes me qëllim që të faktohen ato akuzat të ngritur në tyre dhe më pas të lejohet. Ju ke mësuar gjë për agjendën? Me kë janë takuar gjatë ditës së sotme? Ka një agjendë kur kanë mbritur? Kanë mbritur sot, kanë mbritur dje? Nëse i kemi disa detaje ose me kë pritet të takohen orët në vijim? Në fakt, fillimisht janë takuar me drejtues të lartë të grupit hetimor në policinë e shtetit, në pas kanë urtuar drejt Lezhës, duke zhvilluar pra takim me prokurorët e çështjes dhe me gjithë grupin hetimor që është marrë sigurisht me këtë çështje, por që vizita prania tyre në Lezhë do të vijojë pasi të shohin nga afër për të njohur edhe me kronologjinë e kësaj ngjarje të rëndë dhe rolin e gjithë secilit prej personave që tashmë janë vendën akuzë nga ana e prokurorisë shqiptare për vrasjen e biznesmenit Arjan Nikulaj, ndërkohë që më pas do të vihet, pra në çështje se do të kenë prova bindëse do të vihet me ekstradimin e tyre drejt qytetit shqiptar. Nuk e di nëse përfundon sot apo ndoshta do të qëndrojnë, duke qenë se ne referohemi asaj datës 5 që lidhet me ditën e nesërme, sigurisht mund të jenë edhe komunikime në rrugë të tjera, por nuk e di nëse e dim sa do të qëndrojnë që të përshëndes. Në fakt ka pasur korrespondenca të vazhdueshme nëpërmjet shpresave mes dy prokurorive në lidhje me këtë çështje, por siç duket provat të dërguara deri më tani nuk janë të bindur hetuesit britanik, çka i ka detyruar që të udhtojnë drejt Shqipërisë dhe konkretisht të Lezhës për të njohur nga afër me dosjen hetimore dhe për të provuar çka është kryesoria akuzat që janë ngritur ndaj 6 personave në fjalë, kaqë për të cilëve, siç është bërë me dije tashmë, janë arrestuar nga ana e policisë britanike, përfshirë edhe personin i cili dyshohet se ka organizuar, financuar dhe këtë atentat të mirë organizuar, siç është shtetasi Edmund Hadjia, i cili është vënë në pranga nga policia britanike pas kërkesës së prokurorisë së Lezhës. Ju falenderoj për gjithë sa solle në vëmendje. Edhe kësa të përshëndet. Zotë Softa, do mos dëshmërisht ka të bëjë me pabesueshmërin që ka ndaj provave që kanë quar grupe tona, apo drejtësia atje funksionon e ka procedur, ka këtë lloj standardi që sigurisht duhet sjell grupet e punës, duhet sjell prokurorët për të kopësitur pastaj dosje dhe për të vijuar më tej. Meqense e ngriti. Meqense e ngriti kolegu po. Është procedurë. Duhet kujtojmë jo pak raste kur prokurorët nga Holanda, nga Belgjika dhe nga vende të tjera kanë ardhur në territorin shqiptar. Kujtojmë
atë që ishte Toyota Yaris, ardhja e prokurorve, marrja mbytet persona që kishin djeni, marrim rastin e një ish deputeti cili u prangos për një ngjarje të ndodhur në Belgjika, në Holland, në Mosgaboj, kur prokurorët ati vëndi erdhën dhe u morën në pytje personat të cilet ishin të dyshuar apo të përshirë në të ngjarje, dhe në shumë rastet tjera, pra ardhjet e tyre, kanë procedurën e tyre për të komunikuar, për të marrë në pytje të shkëtar. Kam shtypjen, zotë persona... Shorta, që kjo nuk ndodh për çdo dosje, kështu që se do ishte shumë të flasim ndodhe për çdo dosje që po flasim. Të bushme, gjarje të bushme, të cilët kanë bërë kaq shumë gjehon, jo vetëm në ambientet tona mediatike, por dhe në ambientet e tyre, dhe këto kanë qenë personat të cilët i kanë marrë në pytje, pra këto për, që përmënda kanë qenë në procedurat e tyre. Unë doja të shtoja edhe një fakt tjetër, që doja ta kërkoja që grupi hetimor ta përfshinte, pra përveç provave që thamë, që ka prova biologjike, ka ADN, apo provat të tjera të pamjeve filmike, të gjitha këta të cilët përbëjnë atë që quhet dosje hetimore. Unë mendoj se grupi hetimit të pjesës shqiptare patjetër duhet t'i kërkojë nëpërmjet Ministrisë së Mbrojtjes që të marrë dhe pamje satelitore. Mos harrojmë që kemi dy satelitë të ngritur në muajin shkurt, të cilët të evidentojnë dhe kontrollojnë në territorin, të paktën nga ato që na është dhënë deri në 70 centimetra. Duhet të lexuar edhe kontratën, në fakt ajo kontratë thotë që është vetëm fotografim, nuk ka filmime, kështu që. Tani nesin e ka ardhur vëmendje. Ata kanë thënë që për botën e krimit do t'i përdorin. Atëherë, nëse janë dhe fotografi, intensiteti i fotografive është i mjaftueshëm për të treguar dinamikën e lëvizjes. Pra, nëse ne themi që personi lëviz nga Shëngjini deri në Shkodër apo në zonën ku ka qenë baza e tij, atëherë këto pamje mund të tregojnë vendi ku ka ndaluar, vendi ku ka hedhur motorin, sepse ne pretendojmë që qoftë edhe fragmente, fragmentizimi i fotove realizon atë që quhet dinamik. Dhe kjo gjë ka ndodhur në një periudhë 2 mujore, nuk është se ka ndodhur thjesht disa sekuenca apo disa momente të cilët ndoshta pamjet mund të jenë të pamjaftueshme ose mund të jenë të pamarra nga kjo gjë. E njëjta gjë do të vlente edhe për rastin e zhdukjes së personave në Sarand, sepse nëse themi që kanë dalë familjarët me lopata për të kërkuar vendet e mundshme ku mund të jetë varrosur të afërmit e tyre, atëherë mund të ishin përsëri pamjet satelitore që mund të afroheshin. Duke parë, ju si shtoni ju me të drejtë kontratën, por ajo që u ngritën, nuk ishin vetëm ndërtimet baleje, nuk ishin probleme të bujqësisë apo por patjetër janë dhe botë për drogën, për krimin, për të gjitha. Dhe praktikisht ne kemi dy ngjarje shumë të rëndësishme dhe të mëdha. Dhe është momenti për të bërë një sfidë, sepse ky është pastaj një moment që themi o e inkurajojmë o e dekurajojmë botën e krimit. Nëse ne themi që shikoj mund të bësh ar duash, atëherë tregon që satelitët nuk funksionojnë, pamjet filmike nuk vijnë, atëherë në këtë moment ne nuk kemi gjë të zbulojmë. Çfarë presim? Një ngjarje më të rënda se sa këta. Pra, deri tani, zoti Softa. Dhe një ngjarje ka qenë rënd përfshirë persona. Po, të dyja ngjarje. Deri tani ne themi që këto pamje që kemi janë të kamerave të cilat janë në zonë dhe e përgëzuam, mori meritat për kohën në cilën u zbardh ngjarja. Por, deri tani ne nuk dim që të na të thënë që kemi aty të dosje, të rastin. Foto të satelit? Foto me satelit? Jo. Po pse të sa informacioni kemi? Jo në nizon, po pse të bëhet ka që e pabesushme, se ne është trumbetuar me të madhe. Sepse neve në thuhet diçka tjetër publikisht dhe diçka tjetër shkruhet në kontratë. Prandaj them që duhet lexosh kontratën para se, sepse neve na u tha që ishte, do të filmonde, do të kishte video, ndërkohë që kontrata thot që janë vetëm fotografi. Pas këto fotografi edhe ato dy satelit nuk janë 24 orë në mbi sipërfaqen e Shqipërisë që të filmojmë. Paktën me aq informacion sa un kam edhe sa kam mundur të lexoj kontratën. Se besoj keni patur edhe pjesë të debateve, diskutimeve. Që prandaj them që nuk mendoj që kontrata me kompaninë e cila survejon me satelit territorin e Shqipërisë do të qëndrojnë 24 orë mbi territorin e Shqipërisë. Duhet parë në çfarë kohë kanë qenë në Shqipëri ose nëse ja kanë kërkuar autoritetet shqiptare, se unë nuk e di tani konkretisht se çfarë shkruan e Sarandës, e përmendëm datën, por në rastin e Lezhës kur ne kemi 3 muaj këta personat të cilët vinë, hynë, dalin, bëjnë lëvizje, kontrollojnë kurdo, nëse do të kenë qenë me orare të caktuara në funksion, në punë, duhet kishin filmuar diçka. Pyetja që lind është, a janë kontrolluar, a ka patur orare kur kanë qenë,
A shërbejnë? Besoj do na kishe dalë në i foto, që, ose nëse do kishe një foto satelliti. Njoftime zyrtare ne nuk është se kemi, edhe kur u zbardh ngjarja e Lezhës, nuk u cilësua si element në historinë e suksesit. Kam përshtypjen nëse do ndodh, do ishte kështu që janë marrë foto nga satelitët, sigurisht që do trumbetoj si një histori suksesi. Po, thashmë që kur ne patëm historinë e suksesit, nuk na u tha që duke vënë në punë gjitha kapacitetet tona, kemi edhe këto. Pse, zoti Softa, në gjykimin tuaj? Duhet të kërkohet nga grupi hetimit, pavarësisht se janë apo s'janë, duhet të jetë përfshirë pjesa asaj që quhet plotësimi i dosjes për pjesën hetimi. Pastaj janë pamje, janë pamje, funksionon nuk funksionon, atëherë duhet ta kuptojmë që këto satelit nuk janë për atë gjë që u tha dhe janë thjesht për të matur kohën apo për të treguar nëse ka plantacione. Nëse do ishin vetëm për këtë gjë, mjaftonin ata që ne kishim, marrëveshje me Italinë, ishin helikopterët e Guardia di Finanza, të cilët fluturonin gjatë gjithë kohës në sezonet ndryshme dhe më jepnin me detaje nëse kishim ndërtime pa leje, nëse kishim diellë të lëndë narkotike etj etj. Dhe nuk kishte nevojë të ngritim satelitët. Fakti që ngritëm satelitët treguam që shkuam në një nivel më të lartë dhe mos harrojmë që satelitët janë dy, pra nuk është një, është kalkuluar që lëvizja e tyre të jetë në mënyrë të tillë që të ketë kontroll të territorit të paktën në nivelin e 24 orë apo me orë, sa do jetë koha e ndryshimit të satelitëve me njëri tjetrin, dhe nuk janë satelit për të kontrolluar globin, po janë satelit për të kontrolluar territorin shqiptar. Dhe pra aq kohë se janë kontrolluar, janë kalkuluar. Kompania nuk i ka ngritur vetëm për Shqipërinë, pra kjo është ideja. Jo, këta dy ishin për Shqipërinë. Janë ngritur shumë satelit në atë kohë, këta janë të dy për Shqipërinë. Prandaj morën dhe emërtimin Albanian 1 dhe Albanian 2. Pra nuk morën emrin e kompanisë apo të kompanive, sepse nëse do kishin vetëm kontrata me satelit, është shumë e thjeshtë, mund t'i drejtohesh në kuadrin e forcave të NATO-s, mund t'i drejtohesh me marrëveshje, që të kesh herë pas herë pamje. Në fazat caktuara, ne dimë shumë mirë, ne dimë shumë mirë që po themi satelitët amerikanë apo të vendeve të tjera të NATO-s kanë kontrolluar me detaje grupet kriminale, aktivitetet që kanë, falni, grupet terroriste, aktivitetet që kanë pasur etj etj, dhe kanë pas detaje të holësishme edhe për drejtimin e themit të droneve nëpërmjet ndihmës nëpërmjet satelitëve në Ukrainë. Pra Ukraina ka pasur detaje për forcat, për lëvizjen, për mjetet, pra kjo tregon edhe një herë vlerën dhe forcën dhe potencën e satelitëve. Dhe këto u dedikuan Shqipërisë dhe do të thotë që duhet të përdoren. Megjithatë, kjo duhet të ketë një shpjegim qoftë të publik, ska përdoren, s'përdoren në rrugë të tillë që dhe ne vetë të dimë për çfarë duhet të pretendojmë. Kemi ngritur edhe një pikë tjetër që besoj do të jetë pjesë e debateve dhe diskutimeve, por ndoshta do vjedhë më shkresa për të marrë një informacion. Sigurisht, po atë po kërkoj sepse dikush nuk e di, dikush tu në MCN ka bërë një kronikë të tillë që ka kërkuar një informacion nga kompania se cilat janë detyrat e saj dhe me ç'a kujtoi tani? Ka thënë që ne bëjmë vetëm fotografi dhe nuk bëjmë video të... Do të arisjelim, se kemi dhe qështje tjera. Kështu që do të arisjelim, po e rëndësishme që e sonë për të hapur edhe në kuadër të një debati, që mund të jetë edhe në diskutime tjera. Faleminderit, zotë Softa, që edhe sot gjithë të kohën për të na u bashkuar e për të në qëndrimet, opinion, ekspertizën tuaj për këtë çështje kaq të ndjeshme. Ure ditë mbarë. Faleminderit ju. Faleminderit, është dashur që t'jemi her pas herë në fakt në komunikim për shkak të dinamikës së ngjarjes. Besoj s'të kam penguar në punën tënde se ke tjera prioritete, ke emisionin, por besoj që jemi të shkëputur. E kemi vënë përpara, kështu që. Dakor, kështu vetëm ta shkojmë se çfarë do të prodhoni këtë herë.